Jemi rikthyer në studio të nderuar teleshikues pa humbur kohë për të anoncuar edhe temën e ditës, ndërsa do të ndalemi pikërisht tek një lajm i cili ka shoqëruar ditën e djeshme që ka të bëjë pikërisht me operacionin në Shpirti i cili shkatëroi një organizat ndërkombëtare të trafikut të drogës. Ndërkohë që Reports Televizion mundi që të mësoj ekskluzivisht se hetimet e SPAC, por edhe të antimafias italiane kanë zbuluar se edhe një gazetar shqiptar ka lobuar në emisione televizive në llogari, pra për llogarit të bandave kriminale. Për këtë do të flasim pikërisht SPAC, hetimet e nisura tashmë edhe gazetarët në sitën e SPAC. Krimi ndërkohë është ka futur duart edhe në media. Kjo është pyetja që ne shtrojmë dhe kemi pa diskutim edhe alternativat për kace, si mendoni ju? Të ndëruar të li shikua si do të bëni pjesë emisionit jo vetëm edhe sondajin që ju e shikoni në ekran tashmë me një pjesë të atyre që janë përfshirë pra në këto sondaj cilët kanë votuar tashmë dhe japim përgjigje kësaj pyetje. 12.4% thonë jo, kjo është një rast i veçuar, po shqetësuese janë përgjigjur 85.6% dhe nuk ka mendim janë përgjigjur 2%. Ndërsa, ne do të mirëpresim telefonatën e radhës pa humbur kohë dhe pa komentuar më shumë për të përcjellë kështu dhe opinionin tuaj në studio. Ndërsa, e keni dhe temën poshtë ekranit tuaj edhe gazetarët në sitën e SPAC, krimi ka futur duart edhe në media, kjo është pyetja. Ndërsa, alternativat mund t'i zgjidhni vetë në opinionin në studio, por e keni dhe tek sondazhi që mund t'a gjeni në website-in tonë shqiptarja.com ku mund të votoni në bazë të tre alternativave për dënvendimin tuaj. Unë mirpres telefonatën që çel këtë mëngjes edhe opinionin në studio, opinionin qytetar. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes nga Shkodra. Mirë mëngjes i Shkodra. Para reformës për drejtësi, ligjet shqiptare kanë kënë vetën me putë qytetarët në përbuzje, jo politikan, jo gazetar, jo prokuror, jo gjykatës. Pra ligji ka kënë njështë, ka kënë edhe në kohë një sistemit komunist, para 90-et, ka kënë dy burgje, ordin një dhe politike, si ka kënë qeshtja, e vartin zhjeta e punë, pra për me mush burgjet, që me shku me përnu në për minjera, në për kooperativa, ku dhe me intervni me gjo pa pare, pra ka kënë i diqka e jashtë zakonqëm. Faj kryesor është mos hapja e dosjeve një, problemet e pensioneve që i thotë edhe aty gazeta Panorama, ku janë dokumentacionet, kanë punu njerëzit, kanë kënë 300.222 vetë për 25 deri 92 burgje dhe intervime ordinjere kanë punu, ku janë ata vishta, kush është fajtori që nuk janë dhanë kjo drejt, janë me 78.000 lek pension, a shtur për i botë s'ka basi, i thënë 30 vjetë demokraci, i bajtirve kryeministrit, që regullo pensionet, minimumin e pensioneve shqiptarve që të keni minimum, se janë ata gjithë që kanë kënë të burgosën, që janë me këtë kooperativat bujësore, edhe janë shkatru dhe gjithë dokumentacionet vetën për këtë arsye. Zotri, ju respektoj për mendimin pa tjetër për shqetësimin qytetar që ju shtroni, por do doja një përgjigje konkrete lidhur me pyetjen që ne kemi anoncuar përsa i përket ditët sot me, si me ndoni lidhur me këtë? Unë menoj krimi ka putë durëtin këtë rëndë, por krimi është krimi politik, juridik, sigurisht, atërë ka dëmë të ekonomia, njerëzit mund banë fajët vogla gjonë, pra e falenderoj Ameriken, Evropen, e gjdo gjonë spakun që të vejnë dorët e politika, shqipë, arrestime që banë bashkive, gjonë jam i smurë, jam me zemër, jam keq me men, jo kam kënë deshëm, kure kam bëha punë, a janë do gjonë absurde. Ata lepo i shkojnë burgë i herë, se janë të umush burgët e Shqipnis me gjonat vogla, pra kur është një vartëmi, pa punë, pa sociale, me këta pensione, sigurisht, do të kënë probleme familjare, që nërzime, rahje, tortura, shumë gjana, është ekonomia, ajo që i banë. Shqiptarët nuk janë të qi, shqiptarët janë
Populli se ush ma i mirë në bot, ma me kultur, ma bujar, ma tanë, po shkojnë këtë gjenje. E qartë. Dhe dy fjatë për shoferat. Jo, të lutem se do të azgjerojmë pastaj dhe unë dua të lë kon dispoziton dhe për telefonuesit e tjerë. Unë të falenderoj nga Shkodra për opinionin që përcolle në studio, ndërkohë që do të ndalem tek një tjetër telefonat. Ju përshëndet. Përshëndetje, nga telefononi. Nga Tirana. Tani, për çështjen e kësaj që thatë juve. Po. Unë kam parasysh tek ajo televizion Agon Channel që kishte ngritë Beketi, dhe kur e ngriti Beketi këtu në Shqipëri, erdhi nga prokuria antimafie italiane për pastrim parash. Dhe, por aty aty ku alla nuk tohemi, nuk e bëri që punë deri punë, dhe filloi, më thënë, ajo, që këtu filloi, më thënë, të fusi mafie dorë në kjo. Pastaj, kuptohemi që edhe i Gjemail Pasmaqiu që kishe bërë drogë në... Edhe kjo erdi urdi nga prokuria antimafie italiane, edhe bënte si frimrosh Gjemail Pasmaqiu, kuptojme, a i kishte, po të shikoni, këta televizion e paguashin në këto qopë gazetarët me një shmendorinë, me që mund paguash të televizion juj, me të pagë që mirëshin në ta, me tujnë, ose me qopë një televizion tjetër. Kështu që kjo di është kjo punë. Që a bëj pyetje më të drejtë për drejtë, zotri, që mos të shpëndajemi në gjyrat të tjera. Atere, zbulimi i... Se një gazetar shqiptar ka lobuar me emisione televizive në llogari të bandave kriminale dhe nisja hetimeve për këtë gazetar, si mendoni, është një rast i veçuar, është shqetësuese? Si e vlerësoni ju këtë? Duke ju përgjigjur pyetjes pra. Në rastin konkret, ndalemi tek operacioni Shpirti? Në rastin konkret, pa tjetër, mafia e fjeson të puto. Në qeveri, në shtetë. Pra si pas jush nuk është një rast i veçuar? Më falë, është pa prekur, televizionet nuk janë pa prekur. Kështu që ato në fusin duhur gjithandej. Po shëqyrë që për të parë, që për nëzirë këtë gjithë, sepse tu ka egzistua mafje në media. Kuptojmi, jo, të dy media, në se Agon Channel dhe ajo... Të ora njuzë... Mos të ndalemi më konkretisht, jeshtë japim... Konkretisht e ju, jo. Pa imra, konkret, sepse... Jo, përso që eme konkret, kjo është eme që ka dalë nga antimafia italiane e Gjemail Pasmaqiu, nuk është të e thashunë, dhe i sot është dënuar, kuptojme programet të një, dhe televizioni atë tjire të një komandohet nga një tjetë kusht të një. Pra, do gjera ka ndogu, dhe pandaj është shumë mirë, isha dhe spaku të gërmoj, sepse më do të ketë dhe gazetarë tjerë, që të paguash, televizionu i të paguaj më pak, se gjithë të televizionet tjerë, dhe qka shkonë, ku i gjenë parat ata. Pra është shqetësuese për ju kjo. E kuptova. Të falenderoj, zotri. Kalojmë në një tjetër telefonat. Mirë më njës? Mirë më njës e përshëndetje. Përshëndetje nga telefonone. Nga Durrësi. Nga Durrësi, mirë më njës Durrësi. Mirë më njës e tjama. Sa për gazetarët nuk... Kjo është rrasin dhe qanë, e a parë që për një gjojshë. I gazetarë i korruptu, më të të në. Që që për mund të jetë, dhe është rrasin... I vequar. I vequar, për të jetë dhe i rrasin, që ku t'i gjojnë, s'ka për... Dhe përsërit të përnë, s'ka për të tajnë i gazetarë. Ju nuk mendoni se krimi ka futur duart, le themi këshu, edhe në media? Pa ja, ja, gazetarë dhe përpërnarë dhe televizionë edhe. Po, gazetarë nuk e di, po. Ke pa ne politikanti që të qaj, që t'i dhimë se unë kam pa gazetarë që i qajnë për popër. Për njëzë që jenë në nevojë. Ske pa ne politikanti që kam pa që të qaj. Unë gazetarë kam pa që i qajnë, jenë e zemë. Kështu e me ndojë, unë, nuk e di të shibë. Po, pashtë dhe të gazetarët e jure që me diu me gjithët e helifarën, që këshim brellën 66 flotërime, që këshim bërë ultime.
Cui me diu ieri? Cui ce legat cu ieri? Păi, ta capi spagum, capi, are... Me spagum me argăt e peșcu de saj. Capi pe ta. Și cam viel te povele, cam gru. Capi în ta ministră, ta gjenă, ai, să-i mie, i sega, i ministri, în brânșă. Mere pra me këta, se si më brake këta dhe. Ka pra me e fut i gjimë burë, se kjo popë për vurë. Kjo popë është të vujtë, është të eqë për cirëm. A kuptojnë që është 2021 që njëzët kam bukë nga përshpia. Nuk kam bukë, nuk kam bukë. Ti është i fjallë, është i fjallë. Nuk kam bukë me hangë. Zimë që ta kalenë, drekën e darkën. Cu povo, cu ta civita, amenem pe ta povo. Ta vene si povo, mene, e disa povo ke qemi në faqe ata. Ne heci si mas partive. Shkojm mas partive. Po pse ama? Ne na ngre tuti, ne ngre tuti sot. Na po ngre. Ne nuk ngre. Pa pat në Francë për 50 cent ngre të gjithë ngre Francë në kohë. E dogjë Parisin. Ne jemi ku ti jona? Dhe pas kemi dashë në Verozë, në tritë e Verozë, akoma më pushtetë. Që kemë sune që tri kemi hurë. Për ja, më dhla, ngrejë në më drejtë të juje. Ngrejë në më për miqenën tonë, jo për politikanë. Nuk më interesën politikanë farë, më interesën miqenën e poplë të tinë. Më zbujnë njerët, më zbujnë fëmijët. A kepane i një... U vra një djallë, ishte në vendet arabe, u vra ishte 2 vjeçarë, ishte 3 vjeçarë. Janë gullit fikën këtu në gjokë se ja qaume. Po ishte budala, po si e leke budala në rrugë ti? Po si e leke ti, është i metë, është budala. Po si e le në rrugë, ti si shtetë. E mojë në qapë, sot do të aqojmë ati në vendin e vetë. Po gjina, për alë i shpirt kam, është një alë i njëri. Për ti e letë të budolajnë ti, e letë ti si shtetë. U nuk e kuptoj që shtetë jemi nema. Nuk e kuptoj se ku jetojnë. Të falenderoj të e zjata shumë. Falenderoj shumë. Ndërsa kalojmë në një tjetër telefonat, e mirë presë ndërko, e kam në linjë. Alo. Mirë më njësi. Ndërruar gazetare të jurojnë për emisionin. Falem derit. Dhe të përshëndes që je shumë e sakë, je shumë e prezë, në filen një ditë të hamatate. Falenderit. Ju falenderit shumë. Jam dhe në qika ashë për në fakt, kur dilni jashteme, po duhet mirë kuptoni. Je, papa, je, të urej shumë shëndes. Unë mendoj që gazetarët e analitët të gjithë, me një gjallë duhet të mire në nëhetim që gjithë janë të qitën e të blerë. Populli nuk është budala, i kuptonë. Për pande edhe kur dalin ati dhe kur flasin dhe kur. Pa diskutim me një gjatë duhet të meren në nëhetim. Tu uroj për emision. Falem derit. Kalem një tjetër telefonat. Mirë më njës. Jemi së bashku. Po, për shëndetje. Po, për shëndetje. Tani për selën. Po? Unë jam ushtarak, jam nga Elbasani. Afroje pak telefonin? Po. Jo, nuk ju dëgjojmë mirë. Më vjen keq. Kalojmë dhe tjetër telefonat. Mirë më njës. Alo, mirë më njës. Po, mirë më njës, nga telefonone. Unë nga Shkodra. Për shëndetje, Shkodra. Me Shkodron e hapëm, me Shkodron po vjojmë. Mirë më njësi. Po. Po? Po. Tema ditës. Po tema ditës, pëse qëfar? Po. Kusha tema ditës? Tema ditës është lidur me operacionin Shpirti, që shkatroj një organizat ndërkomtare mes cilve u zbulua edhe emri një gazetari shqiptar, në bashkëpunim dhe me antimafian italiane, se ka lobuar në emisione televizive për llogaritë bandave kriminale. Dhe pyetja që ne shtrojmë është se
edhe gazetarët përfshirë në sitën e SPAK të hetimeve, sigurisht. Pyetje ka të bëj pikërisht me këtë. Krimi ka futur duart edhe në media, kjo është pyetja që ne shtrojmë? Po, po. Mund ta konsideroni si pas opinionit tuaj një rast të veçuar këtë rast përfshirën edhe këtë një gazetari shqiptar, por mund ta konsideroni se dhe si shqetësues. Jepni alternativë që ju mendoni lidhur me këtë rast. Po. Alo. Po ju dëgjojmë shumë mirë. O, pse mos tjetë edhe pse mos tjetë edhe ai bunkarti që u kara në dorë ju televizorit reporteve. Ai bunkarti, pse u kara në dorë ju si kanal televiziv. Tani, a keni do një përgjigje për temën, apo do merremi tani me kush e ka dhe kush se ka. Do kalojmë në një tjetër telefonat. Mirë mëngjes. Ne shtrojmë një pyetje konkrete, bëjmë një pyetje të drejtë për drejtë. Po, po. Që na përfshin dhe ne. Si gazetar, kështu që besoj se është gjëja më e mirë e mundshme që bëjmë në tilla raste për të marrë edhe opinionin tuaj qytetar. Nuk ka pse të kalojmë tani në gjëra të tjera. Mirëmëngjes. Për lidhjen. Po. Mirëmëngjes. Dgjoj, çfarë nuk bëhet në Shqipëri? Në Shqipëri bëhen ato gjëra që nuk i beson kush. Në Shqipëri po bëhen sa gjëra që ne shqiptarët jemi të pavlefshëm. Nuk e di se si të të them. Po, është e vërtet edhe mund të ndodhë edhe kjo. Edhe gazetarët janë të lidhur se ne ku të lidhë. Unë do të them një diçka. Po. Me qenë se bana lidhjen me juve dhe mendoj që ta shpjegoj edhe këtë problem. Unë jam nga Laçi. Po. Kam qenë në Francë edhe me rëshu, po të them, me respekt shumë të madhë, po të them, që atje kam takuar njeri me ishen që merresh me këta kontrolin e vetrave të hartit autostradës që shkon për në Paris. Po? E kam takuar një shqiptar atje që ishte me atë grupë. Ishin 4 veta, nga këta ishte një shqiptar. Edhe me në bari përshkypje me isha që ne kemi një sahaftë që bota i lërson. Dërsa në Shqipëri i shvlerëson fare dhe nuk duan të din fare. Mërën në vesh para 2-3 ditësh një problem me ishel në një urë që ka ndollë atje në Durrës, që ka një plasja dhe që kanë shqetsuar pushtetarët, kanë kërkuar specialist nga jashtë. Se nuk i marim, se nuk i kërkojnë këta specialist ku i kanë. Edhe që ti kërkojnë dhima atyre. Bile, bile, a i shqiptari ishte nga Durrësi. Edhe kështu që ne i shlesëm disa njërës. Pushtetarë tonë duhet t'i kemë evidensë këta. Dhe t'i kërkojnë këta. Mos paguajnë valutë që të marrin me ishen nga jashtë specialist për të vlesuar një plasje të një ure. Po, tani për temën, se u shpërndam një qikë më shumë. Qa nuk ndodhë, mund të ndodhë i gjithë shka, sepse leku... Pra, ju e shikoni këtë si një rast të veçuar, apo si një gjë që shqetsuese? Dhe kjo, shqetsuese është, po nuk e besoj që gazetarët tonë me ishjel, që t'jenë me ishjel masi për të drejtim. Jënë gjërat veçuara. E kuptoj, e kuptoj. Falenderoj. Falenderoj të dhe juve. Në një tjetër telefonat, mirë presim në këto qaste. Temën e keni... poshtë ekranit tuaj për të lexuar, për të kuptuar e për të bërë pjesë e emisionit, ndërsa mund të telefononi edhe numrin tonë të telefonit, gjithashtu për dhënë opinionin tuaj. Mirëmëngjes, mirë pres telefonatën e cila vijon të transmetim. Përshëndetje. Mua më vjen shumë keq, sepse ngjarje e rëndë për mua, ngjarje e rëndë, fusë durt mafia dhe të gazetarët. E shikoni si shqetësuese? Shumë shqetësuese. Edhe është për të besuar, jo të gjithë gazetarët, nuk janë të gjithë tillë, por kjo është e mundur që mafia futë dorë dhe të gazetarë, se po mos ishte e tillë. Nuk do kështë qëndru e dirama dhe në të kohën për shtetë. Ndoshtë aty do e mashë politikisht, po e vërteta është kjo. Edhe këmë thonë disa herë, sepse në përpërsisë dhe një herë tjetër që e dirama tha në 2013-ën. Të mdhidhen, për sërisa, ose
disa herë, jo? Po? Të mblidhën të gjithë horrat nga janë nga sjanë dhe të heqin Sali Berishën nga pushteti. Qërë në kupton kjo? Pra, kënjëri ka të bëjnë me gangster, huligant, bandit, mafioz, hajdut, të gjitha i ka, i meriton të gjitha sepse i bën kjo, që sharak, ironizos, pse mos a beson të që ka fut mafia dur, po mos kështë fut mafia dur në gazetar, në gazetari, nuk pëthën për gjithë, se ka gazetar shumë të ndëruar, po nuk duhet se ne dhe një hepo e përsi se drama dhe të një pushtet. Edhe një pjesë të gazetarëve, edhe analistëve, për mendimin tim dhe aftuansht, duke fillu nga Mero Bazo, dhe thonë, pre marët matë meri, e të disa tjerë të Adrian Hide që ajnë këta një pjesë, nuk bashkojnë që të darë qytarë, po për qajnë. Në vend që tja për realitetet, që ndodhë me në dirës apo mujta viteve, e raset konkrete, këto i nuk janë të dëvërtet në ata që thonë. Asë të njëherë. Pra këtu ne si popull, që të themi ne? Unë për vete e kam thonë dhe e thënë. Jo që politika ka fajsa të duf, e do mos qeverie mafioze që e kristot sot, po dhe në nështë i qytetarë kemi shumë faje, shumë faje. Të duke dhe nga ne, si telefonu që telefonin ty, ose në gjdo misio, që ne vazhdojmë lavdata ndaj qeverisë, ku e ditë qëfarë, edhe e mbajmë e dirandë sot në pushtet, ne qytetarë, nuk e në bënë rotacionin politikë, ose rotacionin e qeverisës, asë Lulzim Baka, asë e Dirama, asë nuk politikanë, ose krye politikanë, ose krye sa partije. Këta vetëm qytetarë shqiptarë. Mirë po në është dukur mirë, me ngritën e shmimeve, të nafës e të bukës e të gazët e qajnë të gjitha me rrallë, edhe ne themi jo të të votën ty o e Dirama, prapse prapse tina qënë shmimet. Këtu pra ne ta kërkojmë fejnë të këvejtje në qytetarë. Në do të qojmë me forcë, në qdo moment, në qdo moment, qdo qeveri qofta jo e majta, po e dja qofta jo, që t'ja për më fshirëmi njëherë e mi, e që mos guzoj 30 vjetë në pushtet, apo 12 vjetë në pushtet, apo 4 vjetë në pushtet, pëse jo, e ta heqim nga pushtet e qeveri, të vëzhe që është kundra popullit për mendimin ti. E kuptoj. Për drita, popullit vuan për bukën e gojës, një pjesë e popullit jo gjithë, po the. Po, të diskutohet buka sot, kjo është absurde. Dhe më thëmë, këtu, gjdo qeveri që është ajo, me ndonë për këtë popullë të shqipta. Kuptoj. Mirë, gjdo popullë ka qeverin që meriton gjithsesi. Unë falenderoj për opinionin që përcolle në studio, do të kalojmë në një tjetër telefonat. Ti jemi pak më konqiz të respektojmë edhe gjdo telefonues që bëhet pjesë që është në pritje për të dhënë opinionin. Mirë më gjesi, them, telefonatës, po para se... Okej, po e pres telefonatën, pas e do të shojmë edhe një qikë cila është grafika votat përsa i përket sondajit e temës të ditës. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Po. Po, për temë një ditës, që ke vend tja ty një gazetar është implikuar me krimin, edhe kjo ndodhë, po nuk besaj se të vete përgjishme, veçandoj... E, kuptoj. Êshtë një rasti veçuar, thoni juve. Do të respektoja me gjithë dëshirën më të madhe, po nuk e kam kohën dispozicion të kalojmë jashtë teme. Të lutem, analizojmë këtë për cilën po flasim e këtë gjithë kohën në dispozicion vetëm për temën e ditës. Po të fatë me ti, unë tash të gjera dhugla, po të deshë. Më ka ikur telefonata, regjia, nëse e ka të mundur, grafikën, mbi sondajin e ditës, ku mund bëhe një pjesë duke klikuar edhe në faqen tonë zyrtare website-in shqiptaria.com. Kemi votat e përkthyera në përqindje deri në këto momente janë bërë pjesë 475 persona, ndërkohë që pyetjet si janë përgjigjur më e jo, është një rast i veçuar, 12.6%, po, është shqetësuese, 85.3% dhe nuk ka mendim 2.1%. Ndërkohë ne vijojmë të presim telefonatën. Mirë më ngjesh si them, pa humbur kohë. Alo? Po. Alo? Je në studio. Mirë më ngjesh. Mirë më ngjesh. Mirë më ngjesh. Shiko, sa për ata gazetarët, ata ka nga ata gazetarët dhe ata
ai poli e shu e bazë e qera ta. Po, nuk ka baj, po e ka përdeja mëna, qovake, shka, tjeca, tjere. Ata e bërë përdeja se i bërë të punë. Po, aji që poli për mëna bazë dhe për tje, aji ti mbaj për vete ato. Po, ato e ka përdeja mëna, se përdeja me këta punë bërë. Tanë, ishte shkurtër. E shkurtër në opinion telefonuesi. Po mos meremi me njëri tjetrin, me qënë se marim linjën, jemi në transmitim, jepni mendimin tuaj, se shpesherë ankojeni që me zore kapni linjën, kështu që në momentin që e kapni pastaj, debatoni për njëri tjetrin. Është mirë të flasim për temën, ndërsa mirë pres telefonatën që kam bëritur në këto qaste. I themir mëgjes. Beto mule një zërin e televizorit, se nuk realizojmë do të komunikimin. Po, ula fare, ja. Po, nga telefononi. Më vjen shumë kështë me të ndalore për të folur. U të thajë, duaj një minut kopër, pa unë në handin flasë për dita dhe e flasë realitetin. Po, të lute. Për gazetari folën, unë tjep një rasi veçantë, se janë tjitë gazetari. Po, e kuptova dhe të respektova, po. Da një dhe se plisa një, pica vogën që pashtë e shtypi sot. Po, shkurt, po, shkurt. Petro Koci denonson bashkinë e fjerit sepse ka dhënë tendrat. Po. Më vjen keq që ata ndame dhe i thot Petro Koci më vjen dosje për ty. Sepse ai është kaftar i kryesor që ka tjetër shafronat. Na komi spoli e deri në Velipoj. Tani për sa i përket fatmi në vju. 65 i në qërëve në gazeta, 65 u fime në Amerik, me Eli Farën, me parat e shtetit qitar, qa e shuj, kryeministra, deputeta, qa ka qene, përse ka vajt në Amerikë, se të dovesh me problemet e shtetit, ma në shprat në shtetit u të është në Amerikë, sepse për një veta, në Amerikë dojnë 1500 euro, a vjeni. Rëndaj, qa duhet pare, duhet diskutuar në stafu. E qartë. Dhe që dhe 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 unë për momentin ka pa prapë, do një rojtë për kërën që më dhe për shtyti. I shkove dërin fund, e hoqë atë merak. Të uroj një ditë të mbarë, ndërkohë që kaloj të një tjetër telefonat në këto qaste. Mirë mëngjes, i them. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, zonjë. Unë sa për gazetarët, jo se janë të tërë, po unë jam djeku me një gazetarë, a ju është mafios. Gazetari që vetë mafios, varen nga presidenti që ka, drejtori që e drejton. Unë jam e sëmur, sot nuk ngrem nga krevati. Kam këtu e 4 vjetë, jam e sëmur. Ma me shëmbajtur, kam dalë në kemë. Korupcioni është bërë nga doktori. Më ka dhe në grupë të 4, edhe ma previ auditi kempin. Edhe më mbanë, marë 60.000 lika pension. 14.000 lika më mbanë shteti. Unë i bejtire, unë kam dorëzuar në një televizion, të tëra dokumentat, mos të thejnë e imrin e televizionit, me që me këto punë, kujti do në të qefi gazetari, i regulon të me drejtorin e sigurimeve, kurse dokumentat i me i kam bajtur, që unë nuk qaj do të ashtin asë një vend, dhe mi kam ohuar, ati janë dhe kamrat, unë kam yrë në atë televizion, edhe mi ka bërë asha. Ky quhet, është gazetari korruptuar, Klodi Karaj i Ora Newsit. Kalojmë në një tjetër telefonat. Ishte një denoncim fakt, po nuk e dim se sa vërtetësi ka e gjitha kjo. Me gjitha të, unë do doja që të ndaleshim të kjo çështje për cilën po diskutojmë. I themi mëngjes telefonuesit, pavarësisht shqetësimit të gjithë se cili që keni për probleme të ndryshme, po. Cila është tema ti, se nuk kem... Po flasin për operacionin e një dite më parë, i cili ka shkatruar operacionin shpirtin, qofë se jeni në DNI. Po është zotën, do më thanë, kretë... Që ka shkatruar një organizat kriminale, po, të trafiku të drogës, po. Organizata kriminale ka shtrikan e kanë, i shqipë në klimet që banë Tiranë, shqipë në klimet që banë Tiranë, erën me dhja, këpëtën, aja mafja ma madhe, më të njerën me dhja ka kukës televizorët. Kukës televizorët nuk e ka mafja, tujni.
Të gjithë bëjnë propagandë ndërtimeve, propagandë drogëse, propagandë qeverisë. Po shqyrë që italian na vënë fine, italian na vënë fine, na parë italian të na për shkohë. E për dërësit shqiptare, hedhën vale, dhe e pagujnë. Në shqipë ku shkojnë, ku shkojnë, zëve të ministri jamërshme, jeme lek, po të në arshë e 300.000 lek, a guptonë, ku bashkë Shqipënia, e rënë me dhja, dhe më thanë, me miliarda, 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 dhe më thanë, e dhe unë, si po flasë me ju, i zëtë herë, jau, ma hapi, e kap televizionin e s'ma hapi, ma hapi, e në kjo, s'ma hapi televizionin, s'ma hapi, s'ma hapi, s'ma hapi, s'ma hapi, s'ma hapi, s'ma hapi, s'ma Unë prior se 7-12, e tjeri tani 20 herë ju kap të pizorin të ujë dhe ju nuk ma hapni. Po është linja e ngarkuar, zotri, është linja e ngarkuar, nuk do të thotë që s'ju a hap njeri. Ti je në studio tani për jep mendimin. Tani po për të ashtë tani avun shumë. Po jo pra, po mos kryoni alibirat të tila, është e ngarkuar linja. Që janë krevat. Që nuk livizin, e kapin dhe tesh rovdi dirama, na rovdak i dirama. Shtekin për shnet. E kuptoj, falenderit. Përshëndes telefonatën që kam bëritur në këto qaste. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po, ga telefonone. Po, Gradeci. Apo, Gradeci. Po? Atere është për këta gazetarin. Që është kapur nga antimafia italiane. Është zbuluar? Është në jetim, akoma. Po shta nevojt të zbuloj asë antimafia, asë këpaku asë gjenë. Na parë duhet zbulohet media, ku që ka ngritur? Me qëpara pista janë ngritur mediat në Shqiprinë? Pisa dërmuse mediave në Shqipri janë ngritur nga parate drogës, nga korupcioni, nga prostitucioni. Pa, pronarët e medjave në Shqipëri, pjesa dërmuse, që punojnë e militojnë, edhe helmojnë një popull, se nuk është vetëm për drogën, po edhe programin që organizon, edhe tëftuarit të mban, janë helmë, nuk janë programe që japin edhe të vërtetën, edhe propagandojnë realitetin. Filoj agoni, është krye drogaxhiu i klani që kapë në Turqi, Gjemal Pasmaqiu ose Yllin Droqi, e shumë të tjera. Ke gazetarë që janë specialistë, Zotri, për t'i shkuar një përgjigje konkrete të pyetjes, tani ju e shini si një rast të veçuar zbulimin e një gazetari shqiptar i cili lobonte në emisione televizive për llogaritë të bandave kriminale, apo e shini si shqetësuese? Kjo është përgjigja? Kjo është shqetësuese, se nuk e vetëm një gazetar, po të shkosh panelin, vetëm të shkosh panelet të tërën, janë si aju gazetari që ka zbuluar antimafia. Nuk është një, se ti ishte një, oho. Janë disa, thoni ju, janë disa. Po ti ke Klodiana Lale. Jo me emrat, lutem, zotri tani se i kemi kolegë tani nuk, një pyetje konkrete, është shqetësu se për ju nuk është një rasi veçuar, kaq. Kalojmë në një tjetër telefonat. Mirë mëngjes. Që mos të kalojmë në emra konkret se tani nuk mund të bëjmë dot hetuesin pa ditur se për kë flasim. Kush është përfshirë, heton SPAK-u, hetojnë organet drejtuese, drejtësisë. Si jemi ne ata që mund të japim gjykim hetimi lidhur me personazhe të ndryshëm apo me organet të ndryshmet medjave. Mirëmëngjes telefonatës që më bëri në këto qaste. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Të urojnë ditë të mbarë. Falenderit dhe juve gjithashtu. Unë jam gazetar vetë, pa ma duat të më gjë. Po. Në lije me gazetarët atë investikim që bëjnë, po? E bëjnë me baza të forta. Prandaja, SPAK-u, gjykata, njëri tjetëri, organit e drejtësisë, duhet të marrin në konsiderat
mendimin apo investigimin e gazetarve. Se gazetari nuk njësoj si gjithë qytetarët e tjerë, ka një status të veçantë. Prandaj duhet jetë i pa kompromentuar. Në kuptoj. Të falenderoj. Po, po, më thoni, më thoni. A, ke gjë? Jo, nëse kishit ju diçka tjetër për të thënë, mendova se u ndërpreva fjalën. Unë kam këtë, unë kam këtë. Po. Gjem një gazetar më të mirë se ai juaj, e këta ju jeni gjithë të mirë, po Denis Minga është i shkëlqyeshëm. E kemi kolegë mirë, po është e vërtet. E, tani do të them një gjë. Pse nuk u morë në spaku në gjykata në tjetë investigimi tia gjobë, deri më sot nuk është marë. Do me thanë, Denis Minga, zotëri burë, po të mirë të rushfet, 5.000 apo 10.000 euro, do të ambilë të këtë muabet. A i nuk ka pranuar, edhe kjo është në diskutim. Mirë, unë falenderoj, falenderoj që na vlerëson dhe kolegët. Gjithë të mirat. Ne kalojmë në një tjetër telefonat. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, urime për emision. Faleminderit. Tentova disa herë dhe gëzohem që arritët komunikojnë me ju, keni kap një temë mjaft interesante. Vedi ju, gazetarët, thoni që mediat janë të varur dhe të pavarur. Të pavarur e dihet, sidomos gazetarët kronik janë të pavarur e paraqesin kronikën ashtu siç është. Nëse të tjerët janë të varur, mediat politike ne i dim, qoftë gazetat apo televizionet që janë politike, dihen që janë të varur nga politika. Dhe media tjetër e pavarur kuptohet fare qartë, paraqet ngjarjet, kronikat ashtu siç janë. Që është më e vështira dhe më e keqja për opinionin dhe për gazetarin është vartësia nga element kriminal. Dhe jo pak raste ka që gazetarët e paraqesin një kronik apo një informacion në bazë të rekomandimeve që jetë atje ku është i varur. Dhe unë them që ligji antishpifjes duhet të rishikohet dhe një herë. Dhe ai që i del në mbrojtje ligjit antishpifjes është vetë mafia i cili e përdor gazetarin dhe median vetëm dhe vetëm për qëllime të mbrafta dhe të këqija. Ju falenderit, ditën e mirë, zot. Falenderit. Mirë pres një tjetër telefonat. Po, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Po, përshëndetje, jeni në studio. Po, ju në dëgjoj, fare mirë. E një mirë linjën e studios dhe ju rëj njerë për temën. Faleminderit. Është interesant dhe të dikët me se habitën akoma habitës kryqërie shqiptare dhe rjeti mediatik që nëse ekziston një element të kësaj natyre. Të gazetarve, ose të ashtu të vernalista, për shumë njërës të tjërë të natyre të shtrembërimit të gjithë shkaj që ekziston të Shqipëri. Realisht është e mundi. Mjafton të dalët në pikat kryesore ku ata mbliden dhe ku shpërndajnë detyrat kë dhe kur do godasim dhe këtë do godasim të përgjove dhe të vejtë. Uroj që spaku, jo vetëm në të ashtu quajturët emisione ose të tipit të investigativ ose të gazetarve, opinionist e shumë gjera tjera. Por që spaku uroj të shqyrin shqiptare të hi në themel edhe në botën akademike dhe në botën universitare që të shikojnë shumë e shumë gjera të natyrave të ndryshme që vetëm në Shqipëri ndodhë. Kuptoj, qartë. Dhe kur të ndodhë në Shqipëri, atëre dhe kuptojnë shqiptarët se qëfar më katesh dhe qëfar barbarish janë bërë për 30 vite në Shqipëri Shqiptarë. Faleminderit. Do të kalojmë në pak minuta publicitet, më kujtonë regjia në këto qase, se do të rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të vijimit të opinionit tuaj në studion tonë.
Jemi rikthyer në studio, vijojmë me temën e ditës, duke përqendruar vëmendjen pikërisht tek lajmi një ditë më parë lidhur me operacionin në Shpirti, i cili shkatroi një organizatë ndërkombëtare të trafikut të drogës, me syr është vënë nën hetim edhe një gazetar shqiptar që sipas detajeve të zbuluara nga ky operacion ka lobuar në emisione televizive për llogari të bandave kriminale. Gjithsesi hetimet vijojnë, por ne kemi edhe pyetjen e shtruar lidhur me këtë çështje, me këtë argument, e që ka të bëj pikërisht me atë se krimi ka futur duart edhe në media, është pikpyetje për cilën deri në këto momente në sondazhin shqiptarja.com kanë votuar jo, është një rast i veçuar, 12.6%, po shqetësuese kanë votuar 85.4% dhe nuk kanë mendim, janë përgjigjur vetëm 2%. Ne mirpresim telefonatën e radhës dhe i them mirëmëngjes. Ureni pak zërin e televizorit, ju lutem. Dhe jeni në studio me ne. Po, një dita, përshëndetje. Përshëndetje. Shoqja gazetare. Faleminderit. Ska gjë ish. Si përmendosh me fol për mediat në përgjithësi, gazetarët, duhet nisen asmohan pikëpari të emisioni që ka media, të emisioni që ka gazetari, të nikimi që ka media në shoqni në një vendit, ose edhe gazetari. Duhet pranua dhe kjo që media në njëhet si pushtet. Ashtë pushtet një katë të quhet, nëse se ka përja, përja? Pa. A, ashtë. Pra, dhe më thonë që media është që ka nikim, ka nikim të fort në opinion. Sikur vepron mirë, sikur vepron keq. Këtë rast ju e shini si të veçuar, apo është shqetësuese? Lutem, mas ashtu, mas më frej me njënin. Pa. Tështi duhet disë me anë se cili është për dispozicioni një media, ose sa e lirë është një media për thamë në një ikëzën. Ne po të shojmë së më anë në vëmin tonë, të më anë mas vila në nëndhët, në demokrati, unë besoj që në anë është partia demokratike me sa liberisën kërëtarë dhe në rejutë që faqen kërëtarë, që i ka dhënë një lirit i ashtë zakonshme medjave. I ka dhënë atë të qëjtë zakonshme, nuk është punë se e ka dhënë të një brisha. Po të shohim këte qeveri, këte kërëministër, në dhina se qëfar ligjesh dëshme pregatit për me mjë gojën medjave, kërëministëri e dhe rama. Por të shqitë cëna edhe të medja. Unë verë, për shamu, që po, dhe gazetarë, nuk po jë përmë, si nuk informojnë drejtë, pra nuk e përmushin atë misionin e tyne. Qida mos të gazetarë që merën, timullojnë politiken, në në që e mojnë vetë në për politikan qëtë. Sepse, dhe një farë për ju kohet, stimullojnë, flasin mirë, mundojnë me ndjerë pa meritat e një x forces politike, një periud tjetër, masi një nga forës politike e kape e ra, fizikisht, shqipë për e rëmë, e kape e ra njërë, masa e nga kthehet në këtë forëtën politike që e kanë ra, e që kanë janë gjapa i ba, edhe i këndërdijet forësës këtë politike, të nëzirë bide, për thona edhe fakte një nga tjetën, se si ka veproje forës politike, pra në të këtë prototip, këtë tip gazetarit, për mëndimin dhe është që duhet më shumëzu me zero, sepse tonë për juve në ti si gazetar që ka punu, atëherë a i ka rajnët. Një fenomen tjetër që do të kisha përqunë, të si përmën do të flasë konkretisht edhe për televizionin të ujë, për disa nxarit që ka nëmë në kote funit, ishin për zjerë, ishin një... Jo analizë, zotrit, lutem, jo me e marë shtruar analizë të zjeruar se... Nuk kemi kohë në dispozicion. E kuptoj, unë e kuptoj dëshirën për të analizuar gjithë shka. Po e di, po nuk kemi kohë në dispozicion. Nuk
gazetarët e ti. Po duhet kemi një panel ne që të zgjasim programacionin. A më kupton? Sigur se po ashtu kërë shkut. Ju për shembull nuk i jepni të vërtetën e plot. Marim shembull, kur u vra djali 25 vjeçari në Tiranë që e vra polici. 20.000 deklarata të ndryshme keni dhënë. Gjithnjësh tu tentu të mundu me mëroj policin, se jo atë policin që adate e duni rëziku. Mirë. Dakord. Faleminderit, zotri. Kalojmë të një tjetër telefonat. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Jam një dëgjues i rregullt, emisionit tuaj. Dhe vjen keq se ju gazetarët nuk keni të një... Me më kërë të një... Se... Të sinqert, sepse... Se shta dhe parashikus... Para... Jo, si shte parashikus, telefonu sa ise... Të parashikojmë, do kishim qenë... Të parët e Europës. Para forësi, sa para forësi. Për shumë të emisioni juj... Gjitha nga që të lejë Denisin, nuk është se për plasë kundur e tisë, s'kam në jam e të. Ne kupto. Për gjithë mënë partijet dhe më gëti i këshu, partijet dhe më gëti i këshu. Nuk qëtë njëherë realitetin. Që s'ke të anë pozitive, partijet dhe më gëti, për gjithë mënë negative. Këto kisha. Falemderit. Falemderit. Pre, një mirë presim një telefonat tjetër. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Ju përshëndes. Po? Përshëndet këtë temë të ditës. Për ju gazetarë. Po? Një personalisht kam respekt të paparë. Sepse, neve po mosimi ju, neve nuk marim dhe frymë. Se nuk dim që të bëhet. Ju falemdej shumë që na i fëmoni e na mosim e frymë. Po, ama, përshaj për këtë sejt, ti rastit kërë përmenimi ti më është rast sporadik nga na ju si gazetarë. Êshtë i vequar? Po, da dikë, dite mund. Sepse ti je thjesht një punëtorët, punojnës, që shërbem në një stacion. Po që se është i korruptuar, edhe i lidhë dhe mafjenë janë direkt pronat të uaj. Të televizionet së ndryshme, private njërë në tithën, dhe të ma ta mund të bëjnë këta edhe mund të dëtërojnë gazetarit, sepse gazetarit shkapë që është fjesë punojnës, edhe do është dëtëruar të shpjegojnë, të japin në informacion ashtu si ndodhin gjarët. Kuptan. Dhe maj, me ndimim kërë është rrasë për adik edhe unë juve këtë miroj shumë. E qartë, falenderoj dhe unë ty. Falenderoj. Kalojmë në një tjetër telefonat. Ma komunikon regjia nëse kam koha, po jo? Po, thot regjia, kemi. Përshëndetje. Të përshëndes, urojnë ditë mbarë. Faleminderit. Unë, më faktikisht, eshte kam dëgjuar dje një, nuk e dje aty, po eshte shumë e dhinshme, kam dëgjuar një 8-10, ky zoti me diu, ka paguar një, atë Eli Farën e ka pasu në punë dhe ka paguar 8 vjetë me roga. Tani kjo popull, të lutem, kjo popull, që vuan kaq shumë, nuk e kuptoj, 30 vjetë këta, vetëm vjetë, edhe pa pikën e tupi, opa ku e gjenë fuqin kjo, ku e gjenë fuqin këta njërë. Kush i mbështet këta e dashu gazetare që i vjetin, kaq të pango përsa nuk ka përndi. Këj popull nuk ka kafe të pinë kafe turke, vuan me 7.000, 8.000 lekë dhe ditër, dhe këj popull nuk eshte i kënaqën me këto lekë. Kurse këta e të panë gopur këta kriminela, po si ka mundësi e dashu gazetare? Këj deputeti, këj zoti me diu, kush do qovë këta të pëses, të pëdes, të lësëis, po si ka mundësi me dashu këta aqë vjedhin, sa vila ka në ta? Sa shpi kejnë patu dhe prajnë në ndërjetës? Një pak shtëpime se kejnë patu me garë. Po sa ku gjelë të vila këta? Direk dhe në ndërjetës ka na 30 vila, pasu i maramenqe.
Si ka mundësi me po kipo po mua shumë, 2 milion jemi në vetë. Si do ta bëjmë se këtu duhet vetë luftë civile, se këtu nuk ka pendi. E po të vejmë me diu 60 ferë në Amerikë, me bashnore, e të bëjmë qëfar do qeshi me djesën time, me djesën e familje të mi, kjo është e paparë, kjo është një turp. Po si ka mundësi që i mbështetë Amerika këta, pse i pranon? E dashu gazetare, si i pranon këta në Amerikë? Pse nuk dhe i pashaporta dhe pse nuk dhe atë prangat? Se thashit jo, më falë, ikin prindemi, po ikin dhe unë si bretë, po ikin moshta, vashta, vashta, po fëmijtë e mi ku do dhe, se s'kanë thashme, a ma shpegoni dorë. Po si ka mundësi, ku do dhe gjithë, a edhe atë nuk mashtonë dorë me fëmijtë. Nuk mashtonë, nuk dhe të shtëpi, nuk bëjnë dorë, nuk mashtonë, nuk bëjnë dorë asë një gjithë, qëfar do bëjmë neve? Ne dhe i dalim, me zim, ngrysim muajnë, këta dalin e mbëdë në bagë, marim me frasë miliarda para që është pitë. Duhet në shduku të treja partitë. Unë pa e se në kaj parti socialiste. Shiko, në qëtë e një betë të gjithë pisë ju të parti socialiste, deputete pëset, mos o fusi në parlament. Ky popull o do drejtësi të ashti, o nuk ka me se në ka vado si gate ku slohat me. Po si ka mundësi më e dashu gazetare. Ka hikur telefonuasi. Kalojmë në një tjetër telefonat. Besoj do tjetë e fundit, po regjia më thotë është e fundit, po regjia do të nxjerrim dhe pa grafikën. Para mbylljes. Pas telefonatës, mirë. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po, shkurt lutem, jeni telefonata e fundit për mbyllni opinionin për ditën e sotme, kështu që do doja të ishit konciz. Po mos ta mbyllim me kështu me debat. Në mënyrë lakonike. Po. Unë nuk e shoh, do të thotë sigurisht që është rast shqetësues, po ajo që më për mendimin tim është akoma edhe më shqetësuese, nuk është vetëm një gazetar, po është gjithë media e kontaminuar. Gjithë media, do të thotë duhen për përjashtime sigurisht, por media financohet në përgjithësi nga partitë politike dhe gjithmonë si pas mendimin tim dezinformojnë opinionin. Kjo nuk është për mendimin tim gjithë. E kuptoj. Faleminderit. Faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë, do të kalojmë njëherë te grafika me njëherë nxjerrje regjia në këto momente. Faleminderit regjia. Ndërsa kemi votat e përkthyera në përqindje, për gjithë ata që janë bërë pjesë e sondazhit mund ta gjeni tek shqiptarja.com ku rasti i veçuar kanë konsideruar 12.5% të zbulimin e një emri të gazetarit e një gazetari, më falni, shqiptari i cili ka lobuar me emisione televizive për llogari të bandave kriminale, me po është shqetësuese janë përgjigjur 85.5% po dhe nuk ka mendim 2%. Ky është rezultati sondazhit deri në këto momente. Ne do të kalojmë më njëherë pa humbur kohë për të kuptuar cila është situata e trafikut në momentin që flasim. Do të lidhemi në këto momente me Eldin e Taxilux. Të përshëndes Eldin. Po. E kam Eldin në këto momente, do të kuptojmë cila është situata nga një ditë më parë, pasi mëngjesin e një ditë më parë, në fakt kishte rëndes të trafikut dhe qarkullimit automjeteve në disa zona të krye qytetit. Mirëmëngjesi, Eldi. Elda, të përshëndes, mirëmëngjes. Po. Aktualisht në krye qytetit ka participuar në trafik, jo ndër një lëvizje madhe, më shumë janë konstatuar në këtë mëngjes tre zonat kuqe që paraqiten me trafik. Rruga e Durrësit vazhdon u bën 2-3 ditë. Elda, që jemi edhe bashkë kuptojmë çfarë lëvizja shumë e lartë në rrugën e Durrësit dhe temperaturat e larta bëjnë mundur që kryeqytetarët më shumë në këtë periudhë të drejtohen Bregdetit. Dhe elementi i parë që të shkon në mendje për lëvizjen drejt Bregdetit ende rrugës Durrësit, duke filluar që nga rrotullimi Zogullzi, semafori Lord Byron ose si e njohin zonë Lafragës dhe dalja jashtë Tiranës paraqitet me shumë trafik. Ndërkohë që pjesa yrëse nuk ka probleme deri tek zona e Lafragës dhe përqendrohet normalitet pa kushtimin e rrotullimit e Zogullzi por dhe më lart drejt qendrës. Për momentin nuk ka trafik. Zona e dytë problematike e kuqe, si mund ta cilësojmë, është zona e Unazës së Elda. Ku filluan lëvizje nga pallati me Shqipëria për dal në Tiranë, që është rrimin e marrë zona e Astirit, të dy ka edhe dëvim nga tuneli i dytë që zgjedhin duke ardhur nga autostrada, por
edhe lëvizja që del jashtë Tiranës, por nëpërmjet këtij segmenti paraqitet me shumë trafik. Do këto ndërkohë që traktet e tjera qarkullojnë lirshëm, rruga e Kavajës dhe rruga e Elbasanit, zona tjetër problematike në Unaz, në këto momente është bulevardi Zhandarek. Bulevardi Zhandarek është një segment 1.5 km nga Bryli deri te kryqëzimi i rrugës së Elbasanit, për momentin paraqitet me shumë trafik nga Ministria e Hashme deri pranë këtij kryqëzimi paraqitet me shumë vështirësi. Bulevardet e tjera qarkullueshme, Unaza vogël e Tiranës qarkullon pa probleme. Kemi një raport 10.000 mjete mund të jenë në qarkullim afërsisht deri këto momente. Dhe kemi një Tiran 20 deri në 30% të ngarkuar. Pra vetëm me këto elemente që u përmendën që kanë trafik, të gjitha zonat e tjera janë të kaluara, por tendenca është që rruga e Durrësit ta shtojë më shumë, besoj lidhjen e tyre me këto probleme. Për sa i përket trafikut, drejtohen për drejt Durrësit edhe normalisht ka efekt. Sigurisht në këto. Në këto ditë të nxehta në fillim fundjavë, kështu që të falenderoj Eldi për këtë lidhje të parë që patëm së bashku. E falenderoj edhe regjin në këto momente që ishim së bashku në gjithë të transmetim, pasi do të rikthehemi pas pak me zhvillime të tjera.